Rinia shqiptare në Kanja dhe organizatorët Angelo Alizoti, Clement Ospanlari dhe Irakli Hyka organizojnë koncert madhështor në Kanja Kret në datën 4 shkurt 2017 ora 23:00. Për kënaqësinë tuaj do të këndojnë Bilbili Jugut Alex Micka. Te pelen moj në nala ime, rudat valë, valë palit, flok të bardat timbulojnë, si borama jën e malit. Këngëtarja simpatike Nora Andreu. Fundal, luj me mu në këtë nat, mos e këshyri aftar, nuk e të të qesh si unë vajz, luj pa hile mos undar. Shëqërojnë muzikantët në klarinet Thoma Loli, në organo Andi Quno, si dhe në def Klodian Gjelili. Adresa, lokali Zigos, Kato Daraco, Kanja. Prezervime kontaktoni në numrat e më poshtëm. Ju faleminderit.